Në kullë, u konë, e shkojnë edhe do shokët vetë akraboja, e rujnë që po des, po shumë i kthjellët. Thot Xhemajli, thot një, po duket po të që pe i deke. Jo, thot, po qysh jo, thot se po shkoj një vend që s'jam ko kurrë. Se di a jam i pregadit, se që jam i pregadit nuk isha tut. Thot po, a po t'jesh zhig në po m'jet zhig, thot që se po të një njeri me shkollë, dijen e tonë me qitë në letër. Bile të lexon në letër, thot me qitë. Thot dijen e mëshme tonë në letër. E që në kanë shku pej Vjenë, du me ja vëvë që tonë. Që unë e shkojnë dy vetë pej Vjenjeve, pej Austrie, që po thjetë dhe kryqeti, po Vjene. E që unë e shkojnë të vetë, të vetë, e gjonë Xhemali si njeri ma i meçëm, atëherë Leninin, mu këthy me Leninin. Edhe ku shkojnë Xhemali një vit para ne në zhdek, e gjonë një Ademin aty. Thonë Xhemali në armë me taku dhe Xhemali u dek, thonë po unë jam vllavi tina. I thonë me përkthy, që në armë me hi në organizat me bu leninizëm. Qok qok, që me i kthy gjinën. Ky nuk di çka me ju thonë, po thot. Thosha unë që shka thonë Lenini mu bu barki gur mullini. Edhe shkur des vorret tona në dhe mos më shtini. Qitni në rovinat Halim Brahimit, dhe të më honë qatë e Qërkinit. Det mi shkepin eshnat nëpër fushë, det të të në hollë që s'jam kur kërkush. S'jam kur kërkush, thosha unë që shka thonë Lenini. Ka pas gjënë të meqëm atëherë. Janë katër lloj miq. Është miq, mik për të gjaku i shpisë. Është mik veç për vetë. Është mik në hajat kushit. Mik të dera burrit. Qaj të gjaku i shpisë, o mik, fëmi si lah, mik gjithmonë, ka me konë mik i dashun e me tënë në punë të mira. Qaj i odës, pak gjysë. I hajatit, pak ma i ligë. Qaj të dera burrit në kontrol. Në kontrol me pas sa mik i mirë. Për ka bo Zoti nasip për mirë, po mik i mirë jo. Për shkollë, më thonë, mu shkolluaj, madhe i vogël, qikë e djalë, mos me çu shkollën, të s'ka sa të mundet me marrë dije. Shteti jonë, veni jonë, Kosova jonë, nuk mundet me funksionu pa u shkollu, krejt, krejt popull mu shkollu. Edhe qika, edhe djali, edhe tonë, edhe plaku me ditë me shkru, edhe halla me ditë me shkru. A i kanë thonë, kur fito Kosova, kur ti thot gjysha mesës me ma gazetën të lexoj. Që atëherë na kemë pavarësi. Po na erdha ajo, e që ashtu është? Se kanë pas mi që i ka thonë, hajde bi ma gazetën. Pa shkollë s'ka kurgjë. Në lisin, pe krosit nuk shkon. Njerin e krosit shkolla, kush e ka cungun e man. Ai që s'u konë cung kur, ai nuk mundet me mojë shkollë. Po mu shkollu duhet, po veç mundet mu rrit si dradhak. Ai që e ka cungun shkon drejt, kun penin s'duhet m'ja qitë. Ai sikur qiri është. Une, një, një kona shumë kallabllak, po dy vllazën e kanë metë, mu ka vra vllave që djali. Ta dy në vra. Po une me vlla, jem konë shumë i afërm, i afërm jem konë. Një jetë teme kur mu ka vra vlla, mu më kanë vra tonë mërzit si isha, për djalë mu ka vra këna dosh ma suerti, po si mërzit qaq. Si mërzit qaq. Se më ka do shumë, më ka nëru shumë, më ka mojë qënë 30 55 vjetë këm rënu një vend me ta. Një kalanicë këna hongër. Vëllai, kam një porosi ta që i dalin jashtë, mos mu habit, mos me harru atdheun, mos me harru kombin, mos me harru popullin e vet, prindët e vet, mos me harru, mu habit pak, se po më duket mua sikur në Egjipt bo 2 milion shqiptarë në kohë në Egjipt. Sot janë asimilu, asnjë nuk ka. Edhe këtu, po marrën shtëpia atje, qa po lejnë atje, zora mu kthy ka, e bo atje shkollën, atje kulturën, atje ka mu nalë, ka mu asimilu, kur bo 100 vjet as shqip nuk din, ai popull aty. E kësha më thonë, mos me harru venin e vet, mos me harru atdheun. Para fejese, na kena jetu një familje shumë antarëshe, shumica shqiptarëve. Kena pas djem, qika kanë lind, u shku si me ren, i zoti shpis, i zoti shpis u vetë atër gjithë, në shpi, mrena në shpi vetë zeja shpis, a jashtë u vetë i zoti shpis gjithë. Edhe kur jenë bo mashkujt, cilë jonë në ren, a u koj vëllavt, ai mic, ai kushërinit, qaj që një satë këtë le për para, që ato kanë fejue. Edhe kanë bo derno, ka bo djali me fejue, edhe u dalë nër miq, Se tash kur bohen djemt, duhet me ditë që qaj në ren është. Edhe u dalë në diku të një mik, të një shoq, ka dhe gjo më një qikë për djalë, përse mu ka boj djalë për martesë, du me nëzos atëherë kanë zgatë 7 vjetë, 10 vjetë, kanë nejë në runozë, se kanë punu, kanë qu malë me punu vekna, pelhura, qylima, jona, këto, këtë i kanë maru që atje. Edhe u doli ka thonë, me ma gjithë, ka thonë, ko një mik i jemi një qika, po një shoqa, ja ka qu qatë dasha mirë, si mësit, në kanun i thonë shkus, mësitit, shkus, që ashtu i kanë thonë. E ka qu, ka thonë, qyre filoni, po ka që me të bo mik. Ai të ka prenu, nëse prenu edhe ti, këti i ka dhonë mihlet me vetë, edhe ati i ka dhonë mihlet me vetë, me donë me vetë, çfarë miku, a mu i bëj me qatë mikune, ajo që i ka është për mi marrë, ka vetë ka i ka dajte, dajte nonë, se krej kanë vetë atëherë. Ma gjonë, ma gjonë gjithë, që mi siguru vetën, mi siguru që atëherë ba është për ne. E kur e kanë bon vetën të amon, qatë pëset ja ka qua apet. Ka thojtë ka prenu për mik, e prenu edhe ti. Kanë prenu dy palë, kanë pëlqy dy palë mu bo meq, ka thonë po, ja ka bo për hajrë aty, ja ka dhonë një shaj, një mirë, një lej peshqere ka pru, thot, Allah në mrile ke lyp, Allah në mrile ta ka dhonë, pejgamber Kauile, ta ka dhonë qikën, të ka prenu edhe aj për mik, shë ke prenu ti. Edhe jënë bo miq. Të në ka ardhë koha, hajde më u dok pak të miki, më në më për afërmi, edhe më qu diçka. Apet me mësit. Mësiti gjithë përdoret tek terin, vdekje, sa t'jonë që ata gjallë. Çka të kanë mos marrëveshje, mësiti ato përdor. Edhe kanë thonë, po, kur u bo gati, kanë bo gati, kanëque, kanë que mall, pamuke, lesh dhene, për me punu vekna, me punu pëlhura, qerapa, këto. Ka dal dal mu bo gati, kur u bo gati tamon, apet u shku edhe herë, ka thonë, ka në sen me pru, mësu me gjysë, veknët janë halo, atëherë vadja u do një muj 6 javë, se veknët i kanë pas të i maru. Edhe ka thonë, po, ja ka caktu ditën kur, u bo gati ky përdashtëm, ka të u bu miq, shok, dësllar, kur janë ka si mas kanunit kanë punu atëherë, si mas kanunit, ka thirrë miq e shok, kur janë dalë në shue, e atëherë i ka ranis një plak aty u zgjedh si kryesor i kryshve aty, i ka zgjedh tre vetë, dy vetë më shkërëlgjiu kanë thonë për para, edhe flamuri, edhe i tjetër. Pse i kanë zgjedh? Që kë me i meshmi për para, që kë me parelia mastina. I forti që koqitet puna me kalzu fuqin, atër që shkon. Edhe shku, e kanë mua robin, e kanë pru të shpia, e janë bo rahat, ma fort se tash. Ma fort se tash. Atëherë nuk u konë me shku me këshyrë as ky familjen asaj. As që i ka djali s'ka po, as djali qike. Që ashtu kanë punu atëherë. Që sheriati u konë që i ka zatet në prezes baballarët nona edhe veç kur s'kundrej. Kanuni jo. Kanuni i Lekë Dukagjinit jo. Pa, pa, pa kur gjë. Veç porosia u konë mësitin me qu edhe e vetnja që u bon. Mësit u zgjedh një dashamiri tina, dashamiri tina dhe i ngjoshmi tina, dashamiri dyve me qu mësit. Për që ata kanë zgjedh mësitin, që më konë mësiti i sigurt, me konë i drejt, i mirë, që nuk e rran, i kallëzo drejt. Nër me mësiti ka që kanë lyp, kanë lyp diçka jashtë orarit. Për zonë kanë lyp ma tepër se që duhet më quë. Ato janë konë për me mësitit, ja ka lyp dukat, ja diçka. Edhe ato ju ka plotësu dëshirat, në pagesë sopit. Një farë dukata, diçka, po, e kanë harru, po se, po këm që me ja bo, ajo ko për me mësitit. Për me mësitit të shku. Thashën që kanë vetë dy partë, edhe për djalë edhe për qikë. Barabar kanë vetë. Si ai ka vetë që e qikën, si ky që pe marrë të djalin. Dytë, te kanë bo punë, sigur ka bo vaki, 6 muj ka ngotë. Qyre ka bo vakia që së ko që i kanë takort, po për mjetësitit janë marrë vesh, janë bo rahat. Se ka që se asë se ka pas pa dëshirën e qikës dhe djalit janë bo atëre. Se se kanë po njëni tjetrin kur. Ato që ashtu, koha atëre që ashtu koha. E nëse s'ka dosh qika heq me shku të qaj djalë, çfarë vendimi u marrë? Ai vendim u marrë që atë qikë të na ka mujtë me dhonë diku shumë largë, se në kohën kësaj dhe ngatë. Pse? Pse u idhnu i zoti shpis, që se kanë gu e vladi vetë, e të ne ka dhonë babakin Dukagjin që atje. Apo vaki që edhe ka jënë qartë, ka bo vaki, ka raste që jënë qartë, s'ka dosh qika dhe u me qika që ashtu. Po zëra me lypë të në atë qikë kush, atëherë. U koshtirë me lypë atë qikë, atëherë dikush mu bora atë që e qikë. Se bindu, çka i kanë dhe baba e nona, Krejt janë bo rahat. Që unë në qëtash martin që i kom për 1100 diçka maresa shkatrime. Tek dy raste na ka bo vaki që i ka thonë baba e nona, njonën e kena kthy, njona u do. Tjerat krejt janë që a pen gjuhin që që shujnë. Që po martohen vetë, që po merren vesh. S'po kallzojnë, po shkojnë një, dy vjet, tri vjet, s'kallzojnë hiç. Po harxhohet ajo punë, po harxhojnë ata të dashnit vetën, kur po vinë ka, po qarten, po shkatrohen. E djali mos me pa dasht mu feju me qike edhe pse familjet janë ra dakord. Edhe djali tash e kanë qitë pe reni e ju kanë lypë tjerve, me ju nëzonë. Ai djali ta ju ka shti martesa. Ai e ka marrë tani qikë diku vjetra, po që është pak ma e paft. Se mo që ai djali s'ka mujtë me marrë qatë qikë që ka dashtë. Për shembull tre sikur vetë. A ju dalë pe reni. Po unë thash pak ma përpara, kur e kanë zonë, e kanë pru fjallën aty, e kanë qitë fjallën e nusës, e kanë qitë fjallën e nusës, mësiti, shu i ka thonë, po kom qef mu njoftë, e ka pru. E kanë nisë ka fjallën e nusës, e kanë nisë me plisa, me defe, me qësenesh. I marrin do qika, i qesin dy plisa në krye edhe marrin sitin mill, me plisa. Ato, bajagi, mu shtu, djeme, a dhe thesh një që të meselje. Po ajo nuk është, nuk është të na, veç kanë, e kanë nisë dashtë me para sabahit, në pekin e sabahit e kanë nisë dashtë me sita, me plisa. Edhe kanë qitë fjallin, e kanë pru fjallin ata, u varë fjalla, tanë që ka vazhdu me qasia, me que, me qejzue, me marë e krejt. Me plisa u nisë. Kanë bo daje me defa, me kanë kënu qikat e, kanë kënu shkëngatarët, kanë marrë atëherë. Qyre motër, gruja nuk shuhet as për shtirë, gë. Nuk shuhet për shtirë, nuk shuhet se s'është e vyne krejt, se mësuhet. E shtira do të më ka vyne që është shtirë, po do të do fjallë m'ja bojt, se nuk janë fjallë tronat që janë. Gruja lëshohet vetëm për një rast, për gjë tjetër hiç. Gruja nuk lëshohet për tjetër. Ata po i lëshojnë, unë nuk e begenisi, unë nuk e begenisi ato, kur, për kur gjë hiç, nuk e kalo mirë një bardak. A lëshohet gruja për ata. Ka bova ki që unë e vetë jëm ku, u këthyja grua aty, se ka pas me shu prej bardak se kalo. E kalon pa lo. Çka do më thonë, një gotë mos me lo me lëshu grua. Nuk lëshohet gruja. Nuk lëshohet gruja, edhe për në qatë grua, edhe për në mikun, edhe shpinë tonë, edhe vetën. Burri që o burrë, mësim do të me i dhonë kur s'din gruja, mësim. Ngon, mësuhet. Na për për mësuhen edhe qenin, për mësuhen një njeri që është mësuhet. Mësuhet. Po, e kanë rrokë një farë sevdajet. E tash për jo doke që dyja e bo aty pas lufte, para lufte, pak ka pas shkatresa. Unë po më, pak ka pas. Ka bo aki më të më dy matres, shkatresa tri së në konë, në më të më të. Tash tri martesa për i ditë, tri shkatresa. Për i ditë, unë e vetëm po për i kanë shkatru. Kjo është për të, për të hilafi. Ma shumë të më jenë keq e që një vehtë të ndrën maresa që më konë kur dohet nona për fëmijëve. Që edhe thuhen që edhe dilli nalet. Marën nuk ka se kur dohet nona për fëmijëve. I le fëmijën e vogël, unë që ato me mujtë me ditë edhe kum thonë, me mujtë me ditë që ka fëmijë, kur nuk shkoj. Sa unë shumë rënë, mas keq që më ka arë që aty. Ajo shumë e rënë. Ka raste që burri nuk ka pas, ka raste të rralla që edhe nona vetë i le fëmijë. Po janë janë një tip ashtu, po nuk janë shumë që s'kan qef, që kanë qef me i lënë fëmijë, se pak gra ka që, që e lë nona fëmijë, pak ka. Se rahmet kanë nona me evlat. Pak ka shumë. Po edhe burrat po kanë pa i vëlla bërë. Unë vetë jam burrë, po unë i kritikoj. Më kujtohen shumë, shumë që ndonë nona për fëmijëve, shumë më kujtohet që ka bo vaki, ka bo vaki, mas ju dal, u këthyr. U këthyr të fëmija. Mas ju dal, nona u këthyr. A pet u bo kurban e fëmijëve. I di ato rastën. U bo kurban e fëmijëve, u këthyr. A ka raste që trollen që i kanë lënë fëmijën ma pak, ma shumë pa fëmijën shkatruhe, po edhe me fëmijë po shkatruhen qëtash. Kushtet me pas tolerancë, me pas vullnet, me pas harmoni në zveti me que, harmoni me pas ma shumë, që mos mu qartë me gru, se nuk qartet burri me gru për një punë. Nuk mu kanë terë çorapët, a bëhet mu idhnu. S'janë terë. Mu ka shky që këtë çorap. Ata i kanë me krapë zakonisht. Ja ke lëtë në shkurt. Nuk qartet për ata me grua. Kanë qyre pak kanë zo vënë, zullumi u konë te gratë ma i madh atëherë. S'i ka përshtat teshat, i ka gjuhë. S'janë mirë. Sa mirë ajo. Unë s'më ka bo lazëm, se unë, unë nuk më bo lazëm, po unë e di që ju ka bo lazëm gjithëve. Ndarja është me e mira se jeta nuk shkon gjithmonë me të keqë. Se qaj rob që nuk mundet me qu që aty, ai duhet mu nda, se ai rob nuk ka perspektivë, ai mundet mu smu, mundet mu dëmtu, kështu kur dohen, i qërë Zoti na pak në gjithë, na shto bohen të dikun ai edhe kë, për që ta e kalon. Që mëse pas këqia ma shumë. Se mund me konë hasmi, tana. E Xhemali ka menu këtë. Po ka bo vaki, janë ra bële për gra, janë vra për gra. Edhe janë vra për fëmi, ka pas raste shumë. Një, një rast, i shkon maru mirë ajo, kishin pas marrë ujë një bunar, dy jarana, kishin pas qenë me veti mirë shumë, dy vetë shumë jarana edhe pa martu, po gjithë se kishin pas lonë dashnin kërë. Edhe një bunar kishin pas marrë ujë, po njëna gru ma xheloze e njëna me urtë. E shkojnë i shtin kohën bunar. Ke nxjerrë kohën për bunar, i katrohen kohët. Kjo nxjerr xhelozja përpara e pret e myt atë grun e urtë dekun tokë. E tash mule me i maru pleqnia, ranë bele. Këta jaranin e kishin qashtu të madhe, Po nërvetit në unanin shkojshin. Kur unë gjenë ples, më më ja qartë jaranin aty në burra, që e kanë qu, i kanë bo 40 vjetë, ka thonë kështu për i bom, dhe të lësho edhe ky gruën, edhe ky ja myti, ky dhe të lësho gruën, këta më se qartë një jaranin, të martuar në gjeti. Qashtu ko baba, ki e ka lëshu ai gruën, jënë martu dytë, apet jaranin s'e kanë hup. Qyre që, që e kanë duhet. Dhe kjo ka ndodhë në ditë më të Xhemalok sa nena. Unë u kom thonë këshilla, unë i kom martu të, një martu tonë djemt. U kom thonë, punoni, gjallnoni, qëni mirë, harmoni, mos bëni probleme, qikës kur u shku i kom thonë, ndrro tabiatin atje kush tabiatin e burrit. Atje, kur vi shkon tabiatin tonë. Përshtatju atje tabiatit burrit, se që atë ka je, se kanë thonë, lem shpi t'huj e shkojnë shpi t'vet qika. Përshtatju me atje me boj tatë. E si si boj tatë si babës dhe vjehrët, unë qikën nuk e kisha dashtë. Pse, ajo ka me i këshyrë. Atëherë i kanë këshyrë rejat, i kanë këshyrë. Që shumë këshyrë mu dikush që tu, ato këshyrë dikush atje. Ajo këshilla më kon veç me qu harmoni, me qu mirë, me ngue, me punu. Vëllai djem u kisha thonë me fol ma pak, me fol ma pak, ma mirë është gjithëherë, edhe me qu mirë, edhe me qu mirë me familje, edhe me qu mirë me shok, edhe me tonë, që me konë të qetë gjithë, me konë të knaqën edhe populli edhe tonë. Djemt dhe mirë duhet me dal me kallzu vehtën me Me fakte, jo pa fakte. Qysh e ka qu baba eme, une, katra gjyshe, babë gjyshe, me qu edhe këta. Po tash nuk ngojnë. Nuk ngojnë tash. Bon vakia. Mu shumë senet që më pëlqen. Po ma shumë të që më pëlqen mua kur dalin e nuk kallzojnë ku po shkon, jo? Edhe bon flet, flet fjalë, edhe i nga fjalët e halkët, mos me i ngu, duhet. Fjala e qëera e merr. Për fjalë vje beleja. Kjo vjen. Fjalë mos me ngue, me punue, me kun qetë, me shoqni, me meq, me tonë, edhe me ardhë, e me qu qatë, qatë udhë, me njek gjithë, te ndekje. Po me ia dhonë shembull dhe djalit vet e nipit vet. Qysh, qysh do të më shku. Baca ka pas këtë një herë si që i ka ndrru për shembull, për pare ka dhonë qika. Po, ka pas ndrrime me pëlqimin e kësaj shpije të asajna, dyzet dhe shpisët mashkuj krejt janë bon razi me bon ndrrim. E i kanë ndrrue, Ky ja ka dhënë çikën për një djalë, ky për një djalë dhe i ndrru, i bë me çast. Jo është fjala me mall me ndrru, për shembull mi thonë a mi qi kaq pare, a am diçka unë ta jap çikën. Ka pas ase raste për shumë të rralla. Shumë të rralla ka pas. Ka pas dhe dhe vit që kanë hongër pare. Si tonë për vetë të më duket, po. ka pas. Veç shumë, shumë, shumë t'rralla janë konë atëherë. Baz, e masi që u shku qajo qikë te qaj burrë që atja, ja kam përmen ata që a baba e qysh të ka bo e se në. Aty më varet qysh u ko i zoti i shpisë, qysh u ko shpia. Ka shpi që s'ja ka përmen deri n'vdekje kurrë. Ka që ja ka përmen. Ajo ka vujtë të nashi. A ka shpi që s'ja ka përmen kurrë. I ka të bujë zoti qysh, ka thonë qërë m'ja përmen, ju me mu sini. Edhe s'kanë guxu m'ja përmen kurrë. Di unë raste asë. Di unë asë raste. Po, ka shumë fjalë. Ka shumë fjalë xhemali që i ka përdorë edhe janë sot edhe i sot më rrinë në tru. E ko ka, ka shku në marjesë dhe ku shkon aty, ko ka konë një hallë, djalin, po djalin ahmak. Ka kanë gjak, e vra dikush një moshkull. Dhe shkon Xhemali mi maru, po shumë larg diku, po i malësie diku. Ku shkon aty, rreth nuk i del ai hiç. Po del nona e djalit. Kur del nona e djalit, thot as, ai nuk po del, thot djali. Thot a ka zon ma zi për shpi, Xhemal aga pas pas, a thonë me ra n'bela. Thot Xhemal aga, thot me ra n'bela, po thot, po ma zi me pas ahmakun n'shpi se me ra n'bela. Xhemalit ju ka du qaj material me i kallzu që ahmak. Mu pregadit me i maru dhe i ka maru, thana. Me që ato fjalë tana u shku i ka maru. Fjalës nonës. Se shumë fjalë grave janë në, li, edhe në liber janë që i kanë nimue pleqve fjalët e grave për mu maru. Shumë. Si Binakali, si Xhemal agës, ka pas për grave që fjala e gruës ora u maru. Se nuk i kanë ditë tana, sa ta. A ka pas kësi gra burrnesha këtë njerë që i kanë ditë qëto? Ka pas, dy gra në konë, këto që po i thënë për këta bujëft, në Arllat. Hava Bujupi edhe një tjetër kishin pas pleqnu në atë kohë, moti, moti atëherë. Kishin pas pleqnu gra, kishin pas pleqnu. Ju kanë do pleqni, veç shpi, shpi të vetë. E ka pas gra që kanë ditë. Ju ka shku fjala? I ka shku fjala, edhe i kanë marrë fjalën e grusë. Edhe Xhemajli, edhe pleqtë i kanë marrë. Veç e qëllume, po nuk u bo ma që më thoj i maroj grues, po i maroj Xhemal aga. Me qatë fjalë grues të rënë ta, që kom librën, që ashtu lexon. Lexon libër. Se menën Zoti e jep, si të femna, si të moshtë. Qyre na tash po jemi shqiptar muslimon, na nuk e kem ato së koj jona. Katolikizëm u kon atëhere, ku jena kona katolik. Ai mos da të dy krush, dy par krush nu dhe qështu, mos mi që mësu zhegrat e kive janë vra. Po duhet me hjek zhegrën e kive për me i liru, për me u liru me ecë ata dhe me i neru. E aty s'kan prenu asnjë në parë, aty janë vra që ku janë vorret e Kastratit Qirez, janë të mjekisht, Qirez dhe nuset janë vra, mas mrami. Ka dhe ku më shkune, kanë marrë pushki shkoj që ashus. Krejt në shterë. Ajo ku keq. Keq u kona e shumë. Krushit kur e nis më shku, por thash i ka radhit, i ka radhit dikush që kanë lënë duhet me i radhit plesht edhe me mojt trenin te atje. Edhe i ka radhit. E ka radhit një shoq, një mik. Një shoq, një mik. Me kanun. Një shoq, një mik, një shoq, një mik, tek të në skajt kon, kush ka dalë miq, tana katunin, fshatarët. Qashtu janë radhit atëhere. Ata dy në konë, mushkurëxhiu kanë thonë. Çka i bje mushkurëxhi, nuk e di tu që ke fjalë, po unë po thom dy ma të fortë, ma të zëtë, njoni i mençëm, njoni pareli. Që ky i mençëm kërë shku mu këqit, që kanë marrë bardak, kanë vjellë atë me i qitë grykë t'alltisë, e të fushë me thyja, jo, s'son zanat joni, e që ky i mençëm me meçuri me i, me i nxjerrë, mos më bona keq. Po s'bon ky, që ky me pare. Më thyna i bardak që 1000 euro, 1000 euro që haj. Qështu u kona të zgjidh. Po njoj lypi fort. Një muj ditë e kanë mojtë qatë fortin. Një muj ditë e kanë mojtë qatë fortin. Bile lexon libër të tina që i marri ke gjaqet ti profesorit. Një muj ditë e kanë mojtë ato, veç ka hongër, ka pi, ma të zotin ka zgjidh, ma të që edhe ma strimi, që më bun lazëm me forcë ky me nisë. Qyre, keq u kon atëherë. Keq u kon atëherë. Tash o ma mirë. Kjo o ma mirë tash. Se atëherë në vra, në vra. Një mares një herë shkon Xhemal aga e Obrisë. Edhe ku shkon aty me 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 Mehmere Qanin. Mehre Qani shumë i fort, pushkatar, po edhe i meçëm. A Xhemajli i meçëm shumë. Ku shkojnë aty, ka ka kanë shkatru njoni me një grue. Edhe ku shkojnë aty, mblidhen aty, Mehmeti e Xhemajli ata tjerë pleqe, ja qesin tre grosh. Qasoj qike. Atëherë ka ka konë 6 grash martesa, a në atë kohë, kur u konë Xhemajli. Edhe një, naj, kur shkojnë i kallzojnë, kur ishte i mrena, më merr në ngre, po maru, sa tre grash. Vallaj, tre grash, thot, me m'i dhonë dy gratë e juja u kisha marrë. Pleqve. Thot, për tre grash i kisha lo. Me më rëqonë të, të lumë goja, thot, çka vëllë petë, duhen të bëj për haj. Thot, një di emnin gruas tem, thot, unë e kom të thonë sot. Jo vallaj, se di emnin gruas tonë, Xhemalit veç tre grash. Të te jem një gjargë se gruja jote po, po kënohet në kongë në sharkia, se Dukagjini i thonë sobodës. Nështë këto e diti, si thonë vëtë. Dhe në çdo sobë po kënohet kongë emni yt, i gruas tonë. E gruën tem nuk kënohet në qëtëli, halo. Edhe kanë fjetë qashtu. E pas ka pas martue, ka ka bu një darsëm një Rësënofc, në Rësënofc. Atëherë danë në Rësënofc, i darsëm të madhe. Edhe hrasin Tahir Berishën darsëm, Tahir Berisha kryetar në ditë kralit në Kamaran. Ma i mrami shkon, 300 krush, qëshin kije, desh, i lyshin desh me bujë, në gjithë mullën, në brina, i qëshin mikut falë. Edhe kush shkon aty krejt tonë ta quhet në konë. Unë gjithë Tahir, ja qesën, atë s'ka pas cigare, kësa për të marune, kështu. Dy cigare, muni cigare, për këshyrë që edhe për ngjesh. Edhe për këshyrë edhe, sikur kur kënon, tha, mm, bëj ke ka dali. Një plak për pare, për i thotë, falë dhe Berisha, se të kena prit që sa kohë më në bolla. Njeri meqëm, me autoritet, thotë edhe pak po pushoj. Pe kqyr, pe kqyr, apet, Tahir Berisha e ki larg angat. Met. Thë shumë larg i pota që tash 60 vjetë çka do të vjen. Çka do të vjen 60 vjetë? Ha Zoti dhe është bereqet që ti Zoti dashë që na ka thirrë të. E ka bo gjithë këtë hash mu në gjofë nërvetje, muhabet e sene. I shkoj me morëm nusën ka dal dal, sa të me kije kanë marrë. A me kali, se jo me kërë, po me kali shalës. Se do të vjen një kohë, ma vonë, që ta 60 vjetë, dhe të nëzonë gruën, qikën, e dhe të shujnë, hajde, ku shkën, në thëtë dashë, shkojmë me marrë, shkojmë ma shpejt e marrëm. E bim, gjithë kjerë i ka menue. Kur të bim këtu shpia, thët, na shkepëm tonë, ta në shikryhet dashma, grusi e nuse i vjerani me fshia bërin. Vjera dhe le fshina bërin heret, Herët dhe lefshina burrin. Se qysh, si gratë shkojnë me po aty nusën kjo, i ke mos mi po gratë e shkojnë rrotesha. Thëtë, pse thëtë ku nusë erdhë me po, thëtë vëllai e fshitja burrin, thëtë shkojnë në rrotesha dhe është i vjerën me rajtë. Po, ta në shëllë të i bërish ka thonë, që atër dhe dje pambarësia Kosovës. Se dalin si qika si djali, një veshë. Gjithë një vesh, si qika, si djali, dalin që atëherë pavarësia Kosovës do të marrë. Do të thotë që shkollën e ka menu gjithë, që do të bëhen barabar. Se dhe kanë thonë që pa bëhet barabar, qikë e djalë hapat e njëjtë, liri s'ka. Po ma i pari, kur e ka thirë pasha i Vuçitërnës, ne e këna pas mik, atë, motrën bashkë që atëherë ka pas shpitur. Këtë gjyshi i babës i zoti shpisë. Ai i falet e vjen të na, edhe e kështë pas thirë pashën vështri, thët, Hazir Qerezi, thët, bënu gati, kalin, thët se ki marrë shesh me mundë më shku në vështri. A që ka marrë në vështri, thët, më ka thirë pasha bashkë më bo shesh, i bënë shesh. Kur shkojnë Zabel në Valanit, i thëmë na, aty u konë lisa ta sharë. Ishin dalë, tha fëmija, tha, i në të rëshin mi krye taktu, taktu për lisave shtaga. Edhe tha për këqyrë, hajde gjema shkoj, kur gjë, si kallëzo kur gjë. Kur shkojnë të pasha, e krynë me pashën, kur bon mu çue, tha pse po të vjen një erdi ushtar pe, pe Istanbulli. Erdia i kanë thonë batalionit të brigadës nuk e di. Thot unë që ty kam kompetenca tona, kur gjë s'më ka lajmëru kërkush. Përshëndetën, këta nisën marrë knena, ati i vjet dhe peshi. Pritën një erdi ushtar. I t'jap lukë dy suari, këta nalën thirrët Manovë një çeshme për të dëbuesi, e Manove. Një mu tha ditë që shkon vera dhe me kullët pak falë, i në zonë aty. Dhe hajë kohë këthy pasha për ju rreth. Qa po do ne e krym? Për vallaj nuk e di, ju thiri pasha. Kur shkojnë aty, thët, ku e ditë ti? Që tash merë, thët mua, lajmin për tjerë dy ushtar. Thët, e kem dhe me gjize i këshirum na, tha, vjen i, i, i rëfijet për mirën e popullit ja. Që ajo të në i ka djege, i ka këta në përmalë që janë konë. Po e të në e ka thirë edhe pasha i, i Prizrenit. Edhe kur shkon, Vinë e marrin në bri. Vetë, njerëz mençëm, i thoni Xhemajl Agë e bri, tha vinë, i thonë e Xhemajl Agë, po, hajde të ka thirrë pasha. Tutet shumë, që pe presin. Kur shkon për zërën aty, thonë hinë qëtu, me përkthys, kur hinë aty, thotë, ty po të thonë Xhemajl Aga, po, ti i mençëm, thotë, po më thonë. Tri herë kështë pasonë, ti i mençëm, po më thonë. Thotë, mu ka kry më kry pa. S'kam kry për ushtri, as për popull, hallin vetë s'pja di. E kry pas kry me të korë. I thot jam tut për atje, jam tranu, dhe se këtu ka lajë unë, për po ta gjonë i laqin, merre bojën e krymë edhe që t'jap. E ku, thënë, se litone. Hiqi që ata një here, e ta në kabine, mos rashin, mos u jeshin, thot merë to me mushkët që tu. Ai mushkët s'milet. E Xhemali ka ditë shumë. Xhemali ka lënë shumë fjalë, kam shumë fjalë tina, ka lënë shumë fjalë. E, Xhemajl Aga pas ka pa nxoni mik Turjak. E qënë lajnë në demin të shkëbrë, se se ka kogja moti, me ditë që ka mi ka në shnosh arat, se s'këna lu kogja moti, quhet të shkon, po nuk vanuhet shumë e vjen. Kur edhe ty thot, a ke, po pse ka shpejt duke thot, më zvet, baci Xhemal, zës ditë është mu. Qaj, Ish tranu i zoti shpisë është një lidhë për dyrekit të odës. Që sa mirë thot që kanë lidhë, e ish qelë, se lonë me bo zarar, i laqi del. Thot pa që të bënë ma vonë që të vi ma keq. E çka vje baci Xhemal e ka ma keq? Po bre basa vëllai, tranuar ma shumë se gjysa, s'ka kush i lidhë. Nuk ka kush me i lidhë mo. Po, po. Pa e myt, një kohë e myt, një qaban të i ru gjonë. Tu i ru gjonë aty dhe myt kau një njeri. Po qabani i thot mos hin nër gjonë se vret kau. Këthu një dalë me i donë, thot e së në vret, si e në myt. Tash një gjak bërq. Bina kalia nuk po di qysh me maru. Tri ditë e tri netë. Qysh me pagu një gjak, e ka myt kau. Me pagu gjithë gjaku, ky s'pe don. Po një grua ka i shet edhat. Atë Xhemajl be bir thot çka po i mani thot i myt qato gratë një mahallë tu gatu në livadh të gjithë ditën të do buk. Thot e kem një rast qështu qështu qështu. Thot po e ka jo bre bir kjo, thot qysh bre non. A i ri Xhemali në kohën e re, qysh pas nisë me pleqnu. E shkëm në kom, thot e verë një, një gjak pagunja. Se i ka kallxu djali e u hi hajvani e ka myt hajvanin. Se i ka kallxu hajvani vret ky u bo hajvan, hajvani hajvanin e ka myt. Po pagunja gjak mos me shku manen e vjen janë dy brinat. Pushkën shtinja krahë që au çon e dogri aty të dera me gjin. Që që këta ka myt mashllin, nash merr pushkën vraj qëto, nash merr lirat. Se s'do i kas lirat dhe me marr. Dikur me zor i mur lirat. Ka me vra, qysh me vra. E gruja ka nxjerrë ta. Gruja ka nxjerrë ta. Gruja ka nxjerrë ta. Ka shumë raste që gratë kanë i kanë i kanë këshillue për hallat e mesme. Po e qyre në Malësi, në Malësi ka ka konë desi zoti shpisë e i le katër djem me, me grue. Po gruja e vjetër edhe djemt ja lon za shpillakun nonës. Thot za shpillak ti ki me bo baba vdek tek deri n'vdekje. Ty ke me të vet ti ça t'urdhnojsh. Hajde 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 u plak holla i boni 80 vjet. Një ditë thot më ka ra qef për mish. Thot po none thot qyre 2-300 copa dhen e dhije këtu. Cilën dush ta presëm, u giqin. Thot jo, jo qa delmën që u plak ma të moçmet. Shkujnë, pse e brenon po ke pak, mi shko, qato po kom qef. Kur e presin dhe të merë në shtin e zinë e kryt, mëse veç ripne, hujdeste, qashtu shtin e zinë e bim në mu këtu, edhe një qëkiq. Ja qujnë sovër, kur ja qujnë e merë e thenë. Për mi u kallzu djemve, dhe qyre birë. Pej sonti zë shpilloku në kush do një mërë, smuj. Qysh kë gru, qyre pse ki del me plok që kanë rrudh trunt. Edhe mu kanë rrudh trunt. Mo nuk muj me ko zë shpije, që aty të një kanë marrë zë shpillakën, se nona ka dhe shpin të 80 vjetë. Se edhe për grove ka pas meshme. Meshme ka pas. Një kur plokit trut i ploken. I ploken trut. Vadet nuk bon mu thy se janë vadet Allahit si deka si martesa. Njëjtë janë vadet Zotit, Zoti i ka caktue, ato nuk bon mu thy. Des dikush, qatë dit, nuk e the vaden, shkon e me robin e bjen, e shtin dhe masit e bin robin. A me thy vaden se kanë thy kurrë. Kurrë vadja nuk u kthy. Po këtu janë tri nafok, tri nafok janë. Është shpinë për shpine, është krah për krah dhe ballë për ballë. Që kjo shpinë për shpine, ta duhet mu shkatru. Krah për krah, e qojnë keq te n'vdekje, kurrë nuk shkatruhen. Ballë për ballë, e qojnë harmoni, e qojnë mirë, kalojnë mirë, te n'vdekje, kurrë nuk shorten. Kështu e di unë. Edhe kanë fol burrat nëpër oda.